Aksi rrugor Kardiq Delvim po shkon drejt të përfundimit, duke nisur nga data 2 korrik parashikohet që ky aks të jetë i hapur për qarkullimin e automjeteve. Lajmin e dha gjatë një inspektimi ministri e infrastrukturës Belinda Balluku, e shoqëruar edhe nga drejtori i autoritetit rrugor shqiptar Evis Berberi dhe kryetari i bashkisë së Gjirokastrës Flamur Golemi. Ministria Balluku tha se ndërtimi i këtij segmenti rrugor jo vetëm shkurton distancën drejt Bregdetit dhe rrit sigurinë rrugore, por do të jap një zhvillim akoma edhe më të madh turizmit si për zonën e Sarandës ashtu edhe atë të Gjirokastrës. Puna që është bërë është me vërtet punë për mirë, por nga ana tjetër edhe e bërë shumë shpejt. Asne nuk e pristim duke qenë se nga të 7 lotet e Kardiq Delvinës, ky ka qenë loti më i komplikuar për sa i përket gjeologjisë dhe gjithçka e tjetër. Megjithatë, kemi arritur në fund nga çduket, por nuk duhet të folu para kohët. Tashmë, nga që edhe unë kam të dhënat nga Ministria e Bujqësisë, pra jo vetëm turizmi, por edhe agroturizmi do lulëzojnë në zonë. Në datë 2 korrik që është e shtunë, ne do të jemi gati për të hapur, për të hequr betonët dhe për të hapur ashtu si që na e do tradita, për të hapur këtë rrugë dhe për të bërë një herë mirë të aksesueshme, jo vetëm për sezonin, por për gjatë gjithë kohës. Drejtori Berberi bëri të ditur se kanë mbetur për të betonuar 200 metrat e fundit të tunelit. Krahas rrugës Kardiq Delvin do të bëhet e mundur edhe ndërtimi i dy rrugëve asaj të Fushbardhës dhe Senicës për t'i lidhur këto dy fshatra me rrugën kryesore. Tuneli që të thuajse përfunduar, jemi në proceset e vendosjes së rrjetit elektrik, pra ndriçimit, vendosjes së sistemit elektromekanik që janë ventilatorët dhe duke ecur përpara, kur shkojmë në tutje do shohim që jemi në metrat e fundit të betonimit. Pra, na ka ngelur jo më shumë se 200 metra për të dalë në anën tjetër të tunelit, gjithë tuneli betonuar. Është tunel me një gjerësi 11 metra, me lartësi 5 metra dhe ka dy korsi nga 3.75 metra të asfaltuara plus bankina 1.25 metra të asfaltuara. Dhe ato dhe dy trotuare anësore me nga 0.75 metra. Pra në totalin e vetë kemi të bëjmë një gjerësi 11 metra të tunelit. Për krye bashkiakun Flamur Golemi, ndërtimi i këtij aksi rrugor po pritet prej vitesh nga banorët e Gjirokastrës dhe operatorët turistik, pasi do të ofrojë dy qytete që kanë një numër të konsiderueshëm vizitorësh, Sarandën dhe Gjirokastrën. Jo vetëm që jep për tjetër qasje zonave dhe fshatrave të braktisur, por tashmë kanë filluar banorët të kthehen dhe kanë filluar të kemi edhe kërkesat e para për agroturizma në fshatrat caktuara dhe me gjithse përmënde Fushbardhën edhe fshatit Fushbardhë, pra biznesmen që po kthehen dhe po investojnë.